Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Unë Handicap Gjumë, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesën e sotëm në emisionin Shtypi i ditës dhe ju do të qëndrojmë deri në orën 9. Sot jemi ditë e mërkurë, do të shkon 4 mars për vitin 2026. Duke uruar të gjithëve një ditë mbar. Do të jemi si çdo mëngjes patjetër me rubrikat e përditshme të historisë të gazetave, mediat online, mbi të gjitha edhe për të marrë zhvillimet në arenën ndërkombëtare, referuar pra asaj që ndodhet në lindjen e mesme, që ka ndikim kudo, do të kemi mundësi që të rikthehemi pas në kohë, shohim edhe çfarë shkruaj në shtypin e ditës 33 vite më parë. Komunikimi së bashku për temën e ditës jo vetëm, çështjet e aktualitetit. Sot jemi ditë mërkurë, si çdo të mërkurë, në fakt, patjetër që e falenderoj dhe me kënaqësi, do të kemi zotin Kuti Moxha, ekspert për pensionet, për ta pyetur edhe një herë për çështjen e bonusit apo mbi të gjitha problematikën që keni me pensionin tuaj, paqartësitë e tjera, pyetje drejt për drejtë që mund t'i bëni duke bërë pjesë të programit. Parashikimi i modit, parashikimi i yjeve, po ashtu pra dhe horoskopi ditor. Përpara se nisim pasqyrën e shtypit, shohim pak së bashku çfarë pritet të ndodhë gjatë ditës sotme. Ditën e sotme, të nisur nga ora 13, do të ketë një mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Do diskutohet për çështje të aktualitetit dhe qëndrimi që do të mbajë kjo forcë politike, ndoshta edhe në lidhje me protestat apo edhe me çështje të rëndësishme. Nga ana tjetër, PD-ja e ka paraqitur një raport në kuvend që për rastin Balluku kërkon të hiqet mandati, ndërsa kanë paralajmëruar edhe një protest apo edhe kaos jashtë kuvendit në datën 12 mars, kur me gjitha mundësitë në kuvend do të votohet për kërkesën e SPAK për arrestim të tashmë ish zëvendës kryeministres.